Reqinde dy raste aktive, nga të cilët vetëm nëntë të mbëdhjet hospitalizua në repartin infektiv, është situata e fundit epidemiologike me virusin korona në Gostivar. Kështu njofton u dhejsi i reparti doktor Ratko Naumovski, i cili stjaron se në mesin e pacientve është edhe një fëmi i moshës 10 vjeqare, dërsa të tjerët janë nga moshaf. 50 dhe më 7-10 vjeqe. Kjo val karakterizohet me përhapje të shpejtë të virusit, por tek shumica e pacientëve vetëm me simptoma të lehta dhe se përkeqësimet paraqiten për tek ata që kanë edhe sëmundje të tjera kronike, deklaron infektologu, duke nënvizuar se nga pacientët e hospitalizuar vetëm 5 janë në mbështetje oksigjenike. Në deleni prisat nisi devetnaës e Në repartë, sot i kemi të pranishëm 19 pacient, 5 nga të cilët janë në oksigenoterapi. Vetëm 5 nga të hospitalizuarit nuk janë të vaksinuar me as një dosë. Shumica janë të moshës prej 50 dheri më 70 vjeqe, ndërsa një pacient e kemi të moshës 10 vjeqare. është rritur shumë numëri i rasteve ambulantore dhe gjatë ditës arin dheri më 70. Shumica e tyre rezultojnë pozitiv gjatë testimit, Pacientët janë me pasqyr të lekt klinike apo mesatarisht të rënd. Gjatë dy ditëve të fundit kemi dërguar dy pacient në Shkup për shkak të përkeqësimit të gjendjes. Sot e kemi hapur dhe spitalin modular, konkretisht pjesën e pritjes, sepse këtu në repart tu boheshin shumë njerëz për shkak të rasteve ambulatore, por ne i përgatisim edhe hapësira të tjera me qëllim që nëse shfaqet nevoja, të dërgojmë edhe atje pacient. Unë mendoj se ky variant që po kalojnë qytetarët është Omicron dhe fatmirësisht në shumicën e rasteve jep vetëm simptoma të lehta që nuk kanë nevoj për trajtim spitalor, deklaron Naumovski. umovski. Ndryshë, shtabi kryesor koordinuasi krizës në brëm kam bajtur në bledhjën e dytë, ku Ministri Shëndecis Bekim Sali e prezentoj gjendjen aktuale me pandemine shkaktuar nga COVID-19. Në mbledhje është të diskutuar dhe është miratuar rekomandimi për të shkurtuar periudhën e izolimit pas testit PCR pozitiv për e dhjetë në 7 ditë. Rekomandimi është në bazë të propozimit të Komisionit për smundje në gjitëse, për shkak të fotografis më të lekt klinike shkaktuar nga loj Omikron. Rekomandimi është dorëzuar deri në qeverinë e Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe duhet të diskutohet në mbledhjen e ardhshme të qeverisë.